Të dashur miq, zgjedhjet lokale të 6 marsit në 6 bashkitë e vendit janë një provë madhe. Jo vetëm për kryebashkiak që do zgjidhen, por janë një provë madhe për opozitën e vërtet shqiptare në tërsi. Ato mbartin mesazhin e fillimit të një ndryshimi të madh. Ato mbartin në vete faren e shpresës për të cilën ka sot nevojë më shumë se për çdo gjë tjetër familja shqiptare, të rit shqiptar. Ne jemi në këto vite një shoqëri në shpërbërje, vite në të cilat të rit, fëmit, largohen nga familjet, lanë prindrit vetëm, dhe vetë marrin rrugë pa ditur se cila do jetë e ardhmja e tyre. E gjitha kjo, jo se Maqellara, jo se Dibra dhe Shqipëria, nuk kanë pasuri, nuk kanë potenciale për të begatuar, për të punësuar, për të garantuar të ardhmen e të rive dhe fëmive të tyre, por sepse ndiqen politika të cilat janë absolutisht të ngjashme me platformën e Vaso Çubrilloviçit në Kosovë ndaj shqiptarve. Të dashur miq, Çubrilloviçi, thelbin e platformës se bazonte në dëbimin e shqiptarve nga trojet e tyre. Dhe ky dëbim duhet realizohej duke u shkatrue shërbimet, duke i mërzitur, duke i ngacmuar, duke i trysnuar me polici, duke u lënë infrastrukturën pa ndërtuar, duke bërë vendin të pajetueshëm,